Mirë, kërështë të parashikimi i motit, si që thamë edhe në grafik e pamë që do të kemi për mirësim të temperaturave, një uh, rritje graduale, ditë pas dite, ku në mesjav do arrim, pra si që thamë, në më shumë se 10 gradë Celsius maksimumi për shkupin. Po dhe në nivel qëtëtror, do të jetë moti më stabil se sa javën që lam pas. E tani do ndalemi pak të njarjet më të rëndësishme nga kalendari historik për 13 shkurtin, Si është nuar kjo datë, në për vite, filloj me 1914, në ditën e sotme, në New York themelohet qëqëria amerikane e kompozitorve, autorve dhe botuezve për të mbrojtur kompozimet muzikore me të drejtat autorit të antarëve të saj. Ajo është një organizat jo fitim prurësa Amerikanë për të drejtat e performansës që mbron të drejtat e autorit muzikor të antarëve të saj duke monitoruar shfaqet publike të muzikës të tyre, qoftë për mes një transmitimi ose performance live. Pra, Amerikanët po din dhe kanë vendosur regula për të mbrojtur të drejtat autoriale që nga viti 1914 e nësot në 2023 në Balkan, asë që mërzitemi për këtë qështje dhe vjedhime të madhe. <gjë> 1945, në ditën e sotme, gjatë luftës e dytë botrore, bombarduesit e forcave aerore mbretrore u dërgua në Dresdentë, Gjermanisë, për të sulmuar qytetin me një bombardim masif aerorë. Avionët të forcave aerore mbretërore britanike dhe 527 të forcave aerore të ushtrisë të shteteve të bashkuara hodhen më shumë se 4.000 ton bomba me eksploziv të lartë dhe pajisjen dezëse në qytet. Bi 25.000 vetë kanë humbur jetën. E 1995, në ditën e sotme, Izraeli merë në dërzim 4 nga 7 rotulat e detit të vdekur. Rotulat e detit të vdekur, gjithashtu rotulat e shpelave qumran që njëhen, janë dërshkrimet të lashta fetare hebreje që gjenden në shpelat qumran në shkretiren judean a e ejn arkeologët, A fër ejnë freshka, më falni, në burgun veri orë të detit të vdekur. Arkeologët i përcaktojnë të dokumente nga tre shekujt e fundit, para Ereson dhe shekulli i par i Ereson. Njëme 916, më 13 shkurt, ka lindur në Bologna, uh, Pier Luigi Collina. Collina është një ish gjyqtar italiani futbolet. A i u e mërua gjyshtari mëj mirë i vitit, i FIFA-s, gjasht her radhazi dhe konsiderohet gjerësisht si gjyshtari mëj math i futbolit të të gjitha kohrave. Kolina është të i përfshirë në futbol, si një këshiltari shëqatës italiane të arbitrave të futbolit. E në 1983, në 13 shkurt, Një zjarë i rënë në një kinema të Torinos në Itali vrau 75 njërës. Si pas thënjeve të Raimondo Capella, pronarit të kinemas, flakët u përhapën nga një perde e vjetër. A ju dënua me 10 vite burg, si dhe me kompensimin e uh, familjarëve të viktimave. Kjo ishte fatkecia më e madhe që kishtë ndodhur pas luftës të dytë botërore në Torino. Viktima më e re ishte 7 vjeq e më e vjetra 55 vjeq. Në vitin 90, në ditën e sotme, arrihet një marveshje për një plan për e dy fazash për ripa e Gjermanis. Si pas traktatit, 2 plus 4, Republika Federale dhe Republika Demokratike u angazhuan për të unifikuar parimin se kufit e tyre të, të, të përbashkëta do t'jenë si para në dhjetave. Ato përbënin të gjithë teritorin që mund të pretendohet nga një qeveri e, e Gjermanisë dhe kështu që nuk ishte tokë të mëtejshme jashtë atyre kufive që ishim pjesë e Gjermanisë në tërsi. Në 96 në ditën e sotme ka vdekur në moshën 76 vjeqare Martin Balsam. Balsam ishte një aktor Amerikan, a i njëhet më shumë për një numër roles të njohura filmike, duke përfshirë detektivin Milton Arbo Gass në Psycho të Alfred Hitchcock, Arnold Burns, për të cilin fitoj dhe qmimin akademik për aktorin bështetës më të mirë, dhe zotin Green dhe në uh, the taking of uh, Pelham 1-2-3-C. Këshu e ka emrin. 2017 në ditën e sot më është njërja e fundit, Kim Jong Nam, vëlaj diktatorit të Koresë së Veriut, Kim Jong Un, vritet në aeroportin dërkomtar të Kuala Lumpurit. A ju helmua nga tre gratë maskuara me agentin nervor 15. Mm, si është kjo? Besohet gjërësish se Kim Jong Nam u vra me urdhër të Kim Jong Unit. Eliminimi i ti me ndohet se ndodhi për shkak të prirjeve të ti, tejet liberale dhe kundërshtimeve të shumë që kishte pasur kohët e fundit me të vëllajin. Pse së më kujtojt kjo një në gjarje në 2017-ën?